Çdo të diel nga ora 20, Hoxha Kremavdiu në PIS TV, sjell emisionin më të ri, ku vendet e urtësisë. Duke qenë se në aspektin kalendarik jemi afër kohës kur ka ndodhur Hijreti, apo më mirë të them, në aspektin kalendarik jemi afër përfundimit të vitit të Hijretit. Në emisionin e parë do të jenë dy të ftuar, Hoxh Alaudin Abazi. Për arsye se tregohet në një hadith të pejgamberit tonë Muhamedi, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, se ai me një rast para se ta bënte Hijretin, dhe Hoxh Enes Goga, për shkak se nuk ishin në gjendje edhe nuk ishin në të njëjtin nivel që të ballafaqojnë edhe të shkëmbejnë argumentet edhe dëshmitë me pejgamberin e Zotit. Ku vendet e urtësisë, një ambient i ngrohtë që vjen tek ju, që do të diel nga ora 20 në PIS TV me Hoxh Ekrem Avdiu.